sepse të shqipërosh dhe të përkthesh nuk është e njëjta gjë, e drejtë. Ardit, për ta kuptuar pak më mirë, sepse deri tani po flasim në termat përgjithshme, po shpallim edhe ambicien e qeverisë që do të përshtas legjislacionin e Shqipërisë me atë të vendeve të bashkimit evropian përmes ChatGPT-s. Por si mund të realizohet kjo? Na i shpjego pak dhe na i thjesht zot pak. Unë si fillim falenderoj zakonisht shumë për ftesën, sepse kam dëgjuar shumë intervista në Shqipëri, sepse kjo inteligjencë artificiale është bërë shumë trend. Po, qytërisht shumë pak kam dëgjuar të përcillet sakt informacioni se çfarë është. Dhe ka një farë sfumimi, një farë mjegulle që po, një farë hiri që po i hidhet syve njerëzve, që është për shkak moshat marketimit, dhe shkrua një farë ide që ky mjet, i quajtur inteligjencë artificiale, ose ChatGPT-ja, siç po thoni, është më i avancuar se që ne mendojmë. Do thonë është avancuar, do mund të bëjë detyra për ne, mund të përkthej ligje, mund të bëjë detyrën e mjekut. Në fakt, nuk është kështu. Ideja është që unë do shkoj deri aty sa që do guxoj të them që ChatGPT-ja as nuk hyn në kategorinë inteligjencë artificiale, më falni. Dhe mund të ulem me këdo... Roboti virtual është cilësuar. ChatGPT-ja është një mjet, dhe për të kuptuar se çfarë bën, duhet hyrë pak tek koncepti inteligjencë artificiale, dhe se çfarë është dhe çfarë mund të bëjë. Pa ju ndërprerë, do e të shtoja vetëm diçka, nga pikpamja e një përdoruse, se unë zakonisht jam natyrë shumë kurioze dhe s'le azi pa përdoru. Nëse do t'i drejtoheshim ChatGPT-s, përgjigje e parë që ju vjen është, mbi bazën e të dhënave të akumuluara deri në vitin 2021. Çka do të thotë që nga 2021 dhe deri në 2024? Është vërtet, është vërtet ky fakt. Është data bazë, po, është vërtet. Tani ta nuk do të dhënat të përditësuara. Përkthehet ardhit, a mund të përkthehet? Pra faza gjëja e parë që do ndodhi do ndihmoj për përkthimin. Janë 280.000 faqe tha kryeministri, të cilat duhen përkthyer, janë mbi 3470 akte ligjore dhe nënligjore. Se për ligji nuk mund të përkthehet si një vepër, ku dëgjon, një vepër letrare si ose diçka. Si tekst më qartë. Si tekst i thjeshtë. Po edhe veprat letrare ka të ndryshme, profesori mund t'i thotë shumë mirë. Pra tjetër është me përkthy Joyce-in nga anglishtja dhe tjetër me përkthy Robinson Crusoe. Pra janë gjëra ndryshme. Unë megjithatë ju them, ju sugjeroj, shqiproj. Shqiproj. Po ndërkohë, a mund bëhet përkthimi nëse faza e parë dhe ajo çka ka synuar kryeministri është do bëhet një përkthim, pastaj mund të kalojë në filtra të tjerë të profesionistëve. E bën ChatGPT-ja përkthimin? Deri në çfarë saktësie? Përgjigja e thjeshtë është jo, përgjigja më e ndërlikuar është po. Okej, okay, ndalim të e ndërlikuar. Ajo që do thosha unë është që mua më duket shumë e çuditshme që sepse normalisht zoti Rama, kryeministri ka grup këshilltarësh që para se të kontaktojë me dikë si Mira Murati, normalisht e këshillojnë. Edhe më duket shumë e çuditshme se si ky grup këshilltarësh, unë nuk i njoh dhe pa ofenduar askënd, i ka këshilluar që po është ide shumë e mirë ta marrësh që ti kërkosh ndihmë për këtë gjë. Mira, kishte thënë është e bëshme, po mos ndoshta do ketë ndonjë. Unë do ta ndërprisja pa mira, jo në profesionin tuaj, por meqense shtruat një çështje diskutimit publik, ti jeni i bindur që kryeministri Rama dhe përgjithsisht kryeministri shqiptar kanë shumë ngarkesë sepse duhet të këshillojnë dhe këshilltarët e tyre. Okej, nuk e di si funksionon, po Mira Murati kishte thënë që është bëshme. Ardit. Sa po ja u thash? Ideja është jo të bësh të pyetje për shume, po të marrësh Google-in, do t'i thuash që dëgjoj, kemi disa ligje dhe a mundet që ti përkthej me Google Translate. Edhe Google do thotë po, bëhet, do thonë është një gjë që por është në ç'mënyrë? Si funksion? Bëhet, pastaj se cilësia arrihet etj. Ose a vlen për të punë është një temë tjetër që nuk mendoj që mund të vendoset me një bisedë telefonike në që po bëhet etj. Ndoshta është çitur si e tillë, se prapavia mund të jetë shumë e vështirë sa kaq. Tek shërbime që mund të ofrojë ChatGPT-ja, që edhe njerëzit ta kuptojnë, çfarë mund të përfitojmë ne nëpërmjet kësaj rrisie? Po, unë dua të bëj një mini shpjegim dhe kjo do të qartësoj shumë qartë këtë. Po. Inteligjenca artificiale. Inteligjenca artificiale është teknikisht të bësh kompjutra të mendojnë dhe të jenë të ndërgjegjshëm si ne. Është një temë fantashkencë. Njerëzimi nuk e ka arritur sot. Njerëzimi, tema e inteligjencës artificiale është që duam të realizojmë atë çfarë njeriu bën. Ku njeriu lind, automatikisht është një qenie krijuar në formë kaq spektakolare sa që arrin të mësoj që në fillim një fëmijë mund të marrë gotën, e rrëzon, e thyen, arrin të kuptojë që okay, gota bie poshtë, thyet etj. Një kompjuter deri sot nuk e ka këtë aftësi.
Mua më pëlqen jashtë zakonisht shumë një leksion që kam parë që i ri, që është leksioni Stanford, i Universitetit të Stanfordit, që kur ai profesori hyn në inteligjencë artificiale, e nis pyetjen me me temën që çfarë do të thonë të jesh inteligjent, çfarë do të thonë të jesh ndërgjegjshëm, nga dim ne që jemi të ndërgjegjshëm. Dhe kjo hyn në thelbin e çfarë do të thonë të ekzistojmë ne. Gjithë to janë fantashkencë ndalisht, kjo nuk është arritur. Mjetet si ChatGPT-a na e komplikove shumë ardhit. Jo, kjo është për të ndarë inteligjencën artificiale nga ChatGPT-a. Ekziston, po vetëm në Hollywood. Në Hollywood, po në filma me Terminator, me luftë të tjera, kjo është fantashkencë ndalisht, nuk është arritur. Kompjuteri sot nuk e ka arritur trurin e njerëzit. Flitet që mund të ndodhi, njerëz si Elon Musk do bëjnë fort, më thon, për frikën edhe rrezikun që mund sjellë, po nuk është arritur. Mjetet si ChatGPT-a hyn në një kategori që quhet Narrow AI, e cila është quhetur inteligjencë artificiale thjesht për t'ia bërë njerëzve pak më të lehtë ta kuptojnë. Po. Ajo çfarë bëjnë këto mjete është që kanë një mori komanda që janë paradefinuar nga programues dhe që sillen sikur të jenë inteligjent. Një shembull, unë jap gjithmonë të shembullin e dyerve në supermarket. Dikush e haset me dyert e supermarketit, që ishte për herë të parë, mund ta afrohet. Dyert me sensor do të thuash. Dyert me sensor, afrohet dhe thotë, "Oh, dyert u hapën." Dyert janë inteligjente, më kuptuan që arditi erdhi këtu edhe janë shumë të respektueshme se u hapon, u mbyllën. Në fakt dyert nuk e dinë që janë aty. Dyert kanë vetëm disa komanda, kanë një rrezë infrared, kur rreza infrared thyhet automatikisht dyert hapen, kur lirohet, vazhdon në mbyllje. Nëse te dera do të shkonte edhe një mjet, un kam provuar me telekomand, dera po një lloj do hapej. Dera do hapej. Un ardit kam provuar që të përkthej tekste dhe me aq sa e njohun anglishtën, që nuk jam njohës i keq i anglishtes, përkimi ishte shumë i mirë. Tani kemi me terma konkret, sa do ta ndihmoj. Pra, nëse një vend i është dashur që sa ishin, që të jemi saktë 3484 akte ligjore dhe në ligjore 280.000 faqe, a mund të na ndihmoj ta përkthejmë më shpejt, pastaj mund të jetë një sy tjetër i fitë. Mund të bëjmë një kundërpitje nëse më lejohet. Patjetër. A janë të gatshme këto ligje për përkthim? Zoti Ramaj, janë gatshme? Mendoj që nuk është vetëm përkthim i thjesht i ligjeve dhe sjellja e tyre në Shqipëri. Po të ishte vetëm ky proces, do ishte një gjë shumë e thjeshtë. Pra, besoj se ligjet e Bashkimit Evropian kanë nevojë jo vetëm për përkthime, kanë nevojë edhe për shtesa, kanë nevojë edhe për miratime ligjeve të reja, kanë nevojë edhe për përshtatje, që u tha. Pra, nuk mund të merret shablon një tekst i një vendi të Bashkimit Evropian apo i BE-s dhe të parafrohet si ligj shqiptar. Kjo është problematika dhe nuk mund ndodhi, se ndryshe nuk kishim nevoj për 7 deri në 10 vite. Bëjnë, ishte një proces më i thjesht për të bërë. Për afrimi legislacionit është një procedur shumë e gjatë, që kërkon dhe miratimet ligjeve shqiptare dhe përkthime, kërkon dhe për 7 dhe ndryshimet të ligjeve ekzistuese dhe si që thamë, basa dhe preket kushtetutës dhe vullnet politik, dhe mbase edhe vullnet dhe më të gjerë, pra duke marrë gjithë klasën politike, sepse siç u tha, kërkohen miratime në kuvent të ligjeve me shumicë më të cilësuar sesa shumica thjesht. Pra të gjithë ky kombinim, bashkë me ekspertët, ka drejtori në Ministrinë e Drejtësisë që merren vetëm me teknikën legislative, pra vetëm me përgatitjen e drafteve ligjore, ku besoj se duhet të ketë dhe përkthys dhe njerëz cilët janë në për shtatës legislacionit, pra njohës të mirë të legislacionit shqiptar dhe hartues të ligjit shqiptar. Po. Gjithashtu ka dhe specialistë të tjerë që në kombinime, pra ndaj është punë, besoj, goxha vuniminoze, në kombinim, në grup, duke përdorë në basë dhe teknologjinë, sepse jo, pse duhet ta përjashtojmë, mund të ketë një qasje tjetër, por kërkon punë voluminoze të njerëzve, mendoj, plus duke na ndihmuar sa që na ndihmon dhe një laptop. Nuk i shpëtojmë dot kësaj 7 deri 10 vjet, domethënë. Po, kjo është e vështirë, ta them, por që besoj do doj kohën e vetë është. Më lejoni t'ju jap një shembull konkret. Pa. Në vitin 2012, kur unë kam qenë në cilësinë e këshilltarit ministrit brëndshëm, doli e nevojshme adoptimi i ligjit për të huaj dhe emigracionin. Që edhe për kontrolin mbi të database-in e të dhënave, sepse është komplet sistemi. Pasi u bë një punë kërkuese, u vendos që legjislacioni që ishte i përafërt me kushtetutën e Shqipërisë dhe me kuadrin tjetër ligjor, ishte ai kroat. Pra, e thash të përcjell një shembull. Në rastin më të keq, pasaj këtu se sa e mundur është përsërisht çështja e ekspertit, por un po them në kuptimin e probabilitetit, të mundësive. Pra, ChatGPT
që ta heqim ChatGPT-n sepse po i bëjmë reklam vetëm një sistemi të inteligjencës artificiale dhe ti referohemi inteligjencës artificiale si koncept. Pra, inteligjenca artificiale mund të funksionojë në gjykimin tim, por këtu sërish tash këtë ja ule ekspertët ta vendosin që ti i jep legjislacionin shqiptar, kushtetutën e Shqipërisë dhe presupozohet që inteligjenca artificiale ka të programuar në vendin e vetë legislacionin në 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të sotshëm. Dhe mbasi bën ajo një search, do ta quaj sa mund të bëhet, si motor kërkues, ne nxjerrim një mesatar dhe thotë që në raport me këtë rubrikë të kushtetutës Shqipërisë, si thua skuadri ligjor mi për shatshëm është ai francez. Në raport me pjesën e presidentit e tjera, sepse kapitujt e kushtetutës janë të ndara, është ai grek. Në raport me çështjen e organizimit të votimit të jetës dhe funksionimit të partive politike, është ai kroat. Dhe mbasi në këtë edhe mundet dhe mbasi të bëhet kjo, i bie që ekspertët hyjnë, ti marrin, ti vendosin përballë, ti ballafaqojnë dhe shikojnë cilat janë ato pjesë të cilat do të shkojnë dhe të jenë konforme Bashkimin Evropian, por ne mund të kemi ligje që janë gjatë. Gabim ndjes e madhe, tashmë pjesë e parafruar me legjislacionin evropian. Kështu që unë besoj që përgjithsisht e gjitha kjo histori vjen me disa dëshira të mira, por që nuk është e rastishme koha në të cilën ato hidhen, sepse lidhet ngushtë me situatat të brendshme në një vend. Dhe në çdo moment është ajo pjesa, domethënë, e diversionit, pra që shkëpusin vëmendjen nga çështjet më madhore. Kështu e lexoni ju? Po, nëse ne do të themi që ne deri tani kemi ngjecur për ecjen tonë përpara në Europë, sepse kemi patur të pamundur të bëjmë, domethënë, këto 13.844 faqet për kthim ose adaptim, unë nuk e besoj. Domethënë, është një lloj si unë të them që unë nuk marr dot ke pjesa e maratonës Tiranës, po gjej atlete për këmbëtime, dhe arroj që janë pak hile te për dhe zbitoj dhe. Pra, vite që përshtatet legislacioni, nuk kërsen ka njësur tani. Pra, kjo është një proces që ka njësur shumë. Po që në 2009 që kemi bërë qelje në negociatën. Po ka filluar që të përshtatet legislacioni dhe kjo besoj është një maraton dhe kërkon kone. Kone e vetë. Për ta mbyllur Ardit, e shë me skepticizëm dhe ti? E shumë me skepticizëm, sepse problemi është tek mjeti që përdoret. Në ChatGPT-ja është mjet, është një çekiç për të ngulur gozh. Dhe nuk është prodhuar për të gjë. Do të thonë është prodhuar për të kapur disa fjalë kyçe që ne i themi dhe për të bërë një kërkim të gjerë të internetit, për të nxjerrë një mesatare dhe për të na dhënë një përgjigje që ne e pëlqejmë dhe duket inteligjente. Vetëm do duhet të zhvillohej ndoshta një mjet i ngjashëm që mund të bëhet edhe nga kompani shqiptare. E kuptoj. E cila është specializuar në këtë gjë, por pa hequr ekspertët. Do të thonë, është thjesht mjet. Është ndoshta hapi i parë, vetëm kemi idenë pra që është hapi i parë për t'u lënë sërish në dorë ekspertëve. Ju falenderojmë shumë. Faleminderit që ishit me ne. Për bisedën. Kënaqësi. Kënaqësi për ne. Edhe për ne. Ne do të shkojmë tani në publicitet dhe pas pak na presin personazhe që frymëzojnë si gjithmonë publikun e jetës shqiptare.